Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, janë këtu lajmi të orës 11. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani ka prit në takim emisarin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Se çfarë u tha në këtë takim dhe cilë është agenda e Escobar sot, e kuptojmë nga kolegja Qëndresa Tërshani me të cilën do lidhemi direkt. Përshëndetje Qëndresa, linja për ju. Nga momenti në moment, këtu të zyra e Kryeministrit Albin Kurti të ndërtesa qeveris pritët që të vijë emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Gabriel Escobar, për të pasur një takim ball për ball me Kryeministrin Albin Kurti para takimit ohrit që do të ndodhë nesër. Por para Kurtit, Escobar takoi Kryeparlamentarin Glauk Konjuca dhe krejt në mëngjes ka takuar dhe Presidentin e Shtetit Vjosa Osmani. E pas takimit me Osmanin, Escobar tha që pret që nesër të ketë lajme pozitive nga hori, pasi si që tha, është një marveshje e mirë në tavolin e që do të cilë të pache mes Kosovës dhe Serbis. Por, Presidentja Osmani tha që pret një zbatim konkret dhe rezultate konkrete nga kjo marveshje që potencialisht mund të nënshkruhet nesër në ohër, pasi si pas Presidentës, kjo marveshje duhet cilë integrim të Kosovës në aliancat veri atlantike, po ashtu do të integroj Serbët edhe më në institucionet që ka do të bëj që të shpërndohen strukturat e këqia kriminale ose strukturat paralele që funksionojnë në Kosovë. Dhe si pas Osmanit, normalisht e gjithë kjo marveshje duhet të jetë në pajtim me kushtetutën e vendit dhe po ashtu të mos synohet në asnjë formë territori i Kosovës. Osmani tha që kjo marveshje natyrisht duhet të jetë e pajtueshme dhe në mendime të njëjta me qytetarët dhe tha që kjo marrëveshje do të kaloj përmes atyre që i votuan qytetarët. Pra sipas Osmanit, marrëveshja që mund të nënshkruhet nesër në ohër duhet të kaloj në kuvend dhe të votohet në mënyrë transparente. Këto janë pak a shumë deklarata që u tha në takimin mes Osmanit dhe Escobar, derisa ne po presim këtu te qeveria që të vije emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për takim me Kurtin dhe normalisht zhvillimet e tjera të tij, takimet që do t'i mbajë gjatë ditës dhe gjitha zhvillimet në lidhje me ngjarjet që po ndodhen sot në Kosovë, por që lidhen me takimin e rëndësishëm që pritet të mbahen sot nesër në orë, do t'i sjellim për gjithë shikuesit e televizionit. Të faleminderit Qëndresë për gjithë informacionet që solle për shikuesit. Paraprakisht gjatë mbrëmjes djeshme në ditën e parë